Sepse ju e patë që kot del i pari, kot je më i madh se i dyti dhe i treti së bashku, nëse nuk e ke shumicën vetë. Meqenëse automatikisht edhe ata që nuk janë me njëri tjetrin kundër teje po bashku. Tash kjo nuk është racionale, po për fat keq jemi në një situatë jo vetëm tani, por që nga viti 2021 që ka shumë inat dhe xhelozi në politikë. Po nuk është kalon hiç. Ne dikun e kemi uh, PDK-n ende nëpër administratën publike, ende dominon nëpër media, ende dominon në sistemin e drejtësisë dhe nuk e kemi konsideru të udhës një letër të tillë për PDK. PDK do të ndodhë reformë. Me thonë drejtë, nuk ka ndodhë reformë. Aty po ndodh ndërrimi i fytyrës kryetarit. Po gjithmonë kryetar është dikush që s'është kryetar.